Përshëndetje, unë jam Bona dhe sot do të shkojmë në Muzeumin e Iluzioneve në Boston. Ja ku nisëm, koha ishte me super diell, por shumë ftohtë, edhe trafiku i Bostonit po trafik, do 1 orë që të gjesh parkim, edhe pse sot ne ishim me fat dhe i gjetëm shpejt e shpejt. Tu po ju le disa nga pamjet e Bostonit që është gjithmonë fantastik, si në verë ashtu edhe në dimër. Arritëm në fund dhe Aleksi me fëmijët këtu që ja futëm vrapi sepse me të vërtetë që ishte pleviti, nuk e di domethënë. Dhe ja ku arritëm, kjo këtu ishte hyrja. Unë me fëmijët e morëm biletën falas duke qenë se unë punoj në shkollë publike, kurse Aleksi pagoi diku tek $40. Sigurisht që do të bënim disa foto dhe video. Fëmijët u kënaqën shumë dhe ja super vlen që ta vizitoni. Këtu ishim duke shkuar tek restoranti joni preferuar, por që nuk e mbaj mend emrin, më duket se quhet Joyce Waterfront, por që s'jam e sigurt. Pamja këtu është fantastike. Sa parit në restoranti, unë porosita një kola, Aleksi një birë dhe për të ngrënë porositëm New England cream chowder, që ja super vlen ta provoni. Fëmijët porositën patate dhe pul. Përpara se të iknim, sigurisht ndaluam në një done, morëm done dhe kafe. Kjo ishte dita jonë në Boston dhe shpresoj që t'ju ketë pëlqyer. Bashkë shihemi sërish. Bye!